Gjendja shëndetësore në kohët e fundit nuk është e mirë, por kjo nuk e ka penguar në të dy vjeçarin Zeqir Bajraktari nga fshati Postrib, që edhe këtë moshë ta agjerojnë në muajin Ramazanit, ai agjeron për rreth 70 vitesh dhe për këtë ndihet i kënaqur, si edhe shpreson që Zoti t'ia pranojë këtë sakrificë. Tash po bëhen 90-at i kam kaluar. Vazhdimisht kam agjerue, e këna pasën me pacient math, elhamdulillah, më ka bon zotë risk, e kam një nuj, a uzdoja të Allah, ose na i falë gjinahet e gabimet, na i prenon agjerimin, na i prenon nishalla lutje tona, dua tona. 92 vjeçari tregon se ka agjeruar edhe në periudhën e komunizmit, ndërkohë sot thotë është më lehtë për të agjeruar. Tins kanë agjeru, tins, këna thonë se nuk kanë agjeru dhe aje në kanë agjerushëm. Sot pa, kretisht sot është për bukuri, si sa mirë sot. A mirë me dollë të gjomi nja, i shef plët të ri, që agjerojnë e falin të ravine, vinë gjomi e s'ka më mirë, më knaqë vallajnë pa. Elhamdëllila më knaqë me agjerim. A i bën thirrje për të rinë që të jenë më afër besimit në Zot? Pasim mos me kenë më afër besimit për të rinë dhe për gjithë kenë marë. Për shemëll, kush e ka gjami në afër, dhe lërëk me kenë, po me ardhë, me një nuë, me falë në mozë, edhe me dhonë kush ka nejse në Ramazan, ku jo bazot i riskë se vape mirë është. Elhamdëllillah, të rinë i kanë mundësit, po si, mësojnë për finë. Muaji Ramazanit konsiderohet si një muaj tepër e rëndësishëm për të gjithë besimtarët muslimanë të gjithë botën.